Jonë, të kuptuarit e identitetit tonë, Përshëret e pak zonë, nëse ke mundësi. Të kuptumit e identitetit tonë, të kombit tonë, të shtetit tonë, mashtrimet, kombëtarja u shëndru në biznes, përfaqësimi kombëtarës u shëndru në biznes edhe raporti FFK klubet. Që kjo e bën këtë fenomen me minimizu ose me zhdukë komplet. Te shoqëria pajtona pak a shumë me Blendi kur tha që shoqëria nuk i trajton mjaftueshëm mirë edhe me respekt teknokrat në gjitha lëmit, edhe në sport normalisht. Po na kemi probleme si shoqëni në shkolla. Na nuk ja indoktrinojna dashurin për Kosovën. Fëmija tonë halo nuk e din cili është flamuri i tyne, o i Kosovës, o i Shqipënisë, ata rritën herë me këtë flamur, herë me këtë flamur. Kemi problem fundamental të kuptumit e identitetit tonë. Ja pe bujmë shtetit, ja s'pe bujmë. Për me bo, do të me bo për shkollave fillore të mesme edhe bili bili edhe prej qerdheve. Pse Bruti e zgjedh, unë besoj që është një mashtrim edhe një joshje, por nuk ishte me ndodh kur qajo, në qofë se Bruti i shkonën, i ka litur edhe i duku mjaftueshëm me kuptu sa është e nevojshme me përfaqësu shtetin tonë, një shtet i sapo lindur, i sapo krijum, me plot probleme në gjitha lamit, shpresat më të mëdha i kemi në sport, që mujna me u shfaq dikun në arenën ndërkombëtare. E kemi problemin të se përfaqësuesja që edhe këtu publikisht të dy të kogjo njerëz me eksperiencë edhe për treneri Tërtushi, po edhe Blendi thanë se është materiale, biznes, nuk është materiale, përfaqësimi i kombëtarës nuk është materiale, është klubet janë diçka tjetër, përfaqësimi i kombëtarës tonë është diçka tjetër. Edhe në qoftë se don me peshku dikun, që veç pak ta përfundoj fjalën se nuk ju ndërpreta, veç një moment, lutem. Po Jo, s'ka mundsi mund të prej, jo, absolut. Nëse don me peshku Shqipëria dikun, le të shkon vllonët peshkon në Brazil. Na 1.5 milion banor jem, ata janë 150 milion banor. Shko me, sikur Kroacia da Silva në atje. Peshkim po, s'është puna peshkime janë këtu. Këtu janë peshkime klasike, mos ma ndërprej narracionin se tani. Ja, jo narracionin po ta pos, ti më citove mu. Për Brazil. Ti më citove mu, çy. Jo, shiko. Po ndaj e thot çka thot ti më herë. Ja, jo, ku që nuk shtoj. Ja, përfaqësimi. Jo. Futbolli thot. Po mos e ndryshoni konotacionin. Se çështu e keni bërë me djalin. Çështu e keni bërë me djalin. Futbolli është biznes. Thoshte ajo shpion. Nuk është ajo. Ai është trajtuar sikur një shpion. Ej, moni për mos leni për këtë Nuk është nuk ka lidhje. Nuk është tradhtar. Normal është biznes. Këtu jemi. Apo përfaqësimi kombëtar është diçka tjetër. Çka ka po Bruti, çka ka po Bruti? Ai në kombëtare nuk paguhet. Ai s'ka lidhje aspekti.